Ua, Luli, sa bukur që nga këtu, ku ma ke gjithë të pamje kaq madhështore. Ua, po fjeri është i bukur. Shko vajza seksi, sa të bukra që janë gotat e fjerit. Ua, ja, shiko. Më kinget janë këtu në këtë qytet. Shumë bukra, ty se të vajti ta kimi, edhe në lafos. Këto fjeraget janë, a? Se dhajo fjerage është. Se the që ngra fruta me mjaltë, më ngriton monisie. Provova ato fruta të unë, ato që më theti ato shimet, edhe ato eci në natyrë, ato që në kishin një me një, ato që në kurimi sakë. Ndi e shmirë, e? Po, po. A, po me seks bere, nuk bere, ushtrita, nuk ushtrita. Jena ato ujra, së të shikoj që jo, kemë bërshuar. Jo, jo, e bëm dhe natën e parë, që me letë se që me ndova. A, po shë që si kur të të fojë muret. Rëndësika, me dhimbje e kishe, se seksi me dhimbje është, nuk ka pa dhimbje. Jo. Dhe bukën kura, a, do, lodhe, shu i do një pa lodhe. Mirë, të lodhë qikë për erë parë, po. Erë parë, dyta, shu është qikë, është pjesë e asaj. A, qikë siklet, a? Po, sikleta një vajtë, ti si ke kaluar, nuk e di. Po, mirë ndje djali mirë, e? Po, po, tani ndje mi fare, ka me gjithë sikletin, se kam ushqimin e more vesh. Ushqimin e cënë natyrë, këto janë parat. Edhe palesa, libri, edhe muzika. Ja, libri po. Ja dhe këtu ku je unë eci shpesh, dalë eci të bëjt dy orë eci. Kua kalon? Ashtë i relax. Ja, këtu. Të lumi si e kalon dhe i këshu, kalon? Jo, ashtë ura. Kemi ura në ashtë këtu po po. Ura. Jo, jo, shumë bukur. Pjesa këtu shumë e bukur. Po më bërë qefi që pas ke ndryshuar dhe ta kemi partë të ka ndryshuar. Shumë i këshu vazhdo tani, gjerat vinë, rjedhin vetë, kupton? Këshillat që më dhe i vura në punë? Shumë mirë. Shpesoj që të dalin gjerat mirë. Gjerat tani të qofë... Që nga bërë shumë kingë sot, që nga ndrua, që nga regullua, shumë... Të shkoka e zeza, si duke da bëri vrejtje e dashura... Në tha mua, mos të shumë me të bardha ta. Ishi të resa ta se këshim shumë. Të shkoka. Shpesoj të fjerake, s'ke qubesh. Do digjuar në një gocat. Ne, është edhe një me gusta dhe i gjera. Shumë bukur, jo qikoj që të pas ka ndryshuar seksi, seksi të ndryshon. E disa ke për të ndryshuar ti shumë. Tani do mbin dhe flokët. Jo, flokët i ke shumë mirë, të s'ke problem me flokët. Po... Dijo, nuk thonë kotë, seksi është ushqim që ajtë, se njerëzit i marrin kështu gjerat, si ben të qeshur, por është pjesë e jetës, se ne e bëjmë qikune, bëjmë qikdemë. E themë shumë dhe për humor, po seksi është pjesë e jetës. Kështu që në qofë se ke një punë, ke mirëqenje, merresh me aktivitet fizik, edhe në fund edhe seksin dhe qesh, dukesh pasaj kompletuar, edhe vetë ndihesh mirë. Kështu që... Si thana dhe, pas seks nuk jetohet? Ato është pjesë e jetës, është pjesë e jetës. Është njësoj si kur jetohesh pa një dorë, pa një këmë. Si kam kaluar 20 vite dhe tani nuk e di. Po mi i vogël këtë qatë. Me shtyrë. I vogël, nuk është puna për shtyrësiku mosha. Ti ke goxha, ti dhe 25 vjetë duhet të shiosh jetën. Bas 25 mund të më ndosh më seriosisht, mund të i bësh gjerat më të pjekura dhe atere do jesh edhe i mësuar dhe i dështuar nga dashuria dhe i gëzuar. Jo se gjithmonë të shkojnë gjerat vaj, shu që do kesh. Batica s'batica, hipje ullje. Ullje ngritje, këshu e ka dhe dashuria dhe seksi, nuk është që të shkojsh do gjëmbarë. Dhe familjet, nuk është se shikon një qiftit nuk kanë zënka. Ka dhe zënka, ka ledatime, ka ndarje, ka bashkime. Këshu është jeta. Okej? Okay? Këshu e ka jeta në përgjithsi. Po... Shpresoj se jemi të knaqur deri këtu. Po, tani që më dhe këto mësimet, besoj se ndryshoj jeta. Mirë, unë jam e gëzuar që ti të paktën ke ndryshuar nga takimi fundit. Kjo ka rëndësi që ka pas rezultat të këtyre. Lidhjen të anitin në qovë se të pëlqen, ndjen diçka. Në pëlqen. Të pëlqen në regull, okej. Okay. Në qovë se ti ndjen diçka, të pëlqen, vazhdo e lidhjen, nuk të prish punë. Nuk është e garantuar që ti u lidhen me këtë dhe ndo me aftosh, do fejosh. Por kalon kohë, ndihesh mirë, kur ke diçka dhe mund t'i thuash, i hapesh asaja. Që këtu këtu kam nevoj, se njëri ka nevoj të flasi, të qaj një halë. Qose ti je i mërzitur një ditë, mund të takosh e ti thua është këtu, nuk ndihe mirë. E na jo mund të thotë një qka të mirë, shu që i lidhjen ti mbaje. Se se avlen tani, bëj lidhje të shkutra, o takove njerë u shtrive dhe dhe shu. Në qofë të se të pëlqen kjo, në qofë se pasaj të pëlqen aventurat, le njëzë njërë, shpun për ty. Po
mos besoj se ti ti je djala aventurier. Ti do shikosh, do mbredesh, do ndrosh, por... Fillimisht, rri një qik i përmbajtur tek një, mëso mirë, ftillo mirë, dhe në rast se ty të pëlqen mund ta vazhdosh gjatë lidhjen. Kjo varet nga ju të dy. Okay? Po, këtë kam qefun, ja kemi thënë, po. E ke qef, mund ta vazhdosh lidhjen. Po doli në një tjetër kod për eksperiencë, po prapë të kemi. A, se di eksperiencën të ndë varet. Si ta jo rikë si vjen duke ngrenë, duke parë, duke ftiluar, duke gjerët. Ka, kam në një koment tjetër të temë. Besoj se deri këtu, ja rritë e qëllimit. Faleminderit për këshillat e tua, më ndryshuan jetën rënjësisht. Shumë, shumë mirë, më ardhë ka mirë. Që ti më pas ke kuptuar dhe i ke zbatuar. Rofsh, hajde se uftohëm, hajde qoje se... Aha. A se kam kemën me probleme ula nga ky. Hajde, do vishë. Po, po. Ta një ndihesh dhe më mirë, e? Po, tja, ti shikon dhe vetën të ndë ndihesh. O, du me relaxuar. Së më ngon gjë, tua vendon se i ri dhe i kompletuar. Hmm. Ati si ndje vetëm, tua po fluturoj. Ndoshta dhe ajo vajza, kujdesë më pengosh. Do të ndryshoj akoha më shumë, se fillimi tash, fillimi e që konfuz me vetën të ndër. A vash a vash, Gjera, kemi ko. A vash a vash, ti je i ri, kende. Ti si ke marrë Gjera kur ke qenë në moshën të dhe? Tash, Gjera të në moshën ti me ishin ndryshet, se më ngoni shumë Gjera, teknologi jo, telefon jo. Variante jo, ishte shumë e vështirë. Po në tonë s'kishte drita, ishte shumë e vështirë. Jo, me shumë që të kërkoje. Ku e kishe stafeta, në i vënd që kishe këtej që takoje në i vënd tu, rreth e rrotull? Po s'ka qenë fjeri. A ti e besoj? Fjeri s'ka qenë, jo, po fjeri s'ka qenë, su ka qenë shkure e gjera. Fjeri ka ndryshuar. Po shko fjeri ta mirë bërë ndryshe, ka ndryshuar komplet. E kanë bërë bukur, e kanë bërë bukur. Po, po, ja fjeri kështu. Që në kam regullia vërtet fjeri, s'ki shardhë njerë fjeri. Po tani fjeri besoj... Fjeri shi bukur. Besoj se do vim te për tani fjeri. Tani do vishme që e njojtë me të gosën të kapu qyë, kështu që shpresoj që. Tani, këtej do t'i lëmbrinjët. U papo në. Jo, mos lëmbrin, se po lëmbrinjë në baron filmi. Ne nuk do më gjithë lesh brinjët. Me kuptimin e bukur të fjallës të temi nesë, do lëmbrinjët vërtet te. Se ka... Ka gosat, po që kanë gosat i bukur. Rofsh. Mira të edhe pëndajmi. Miru pashim, ja kalovsh bukur. Mira, a se do shimi rukë të mba. Shëndet.